Përshëndetje, po ndiqni flash lajmet e orës 15. Liderët opozitar kanë vazhduar takimet në lidhje me zhvillimet aktuale politike në vend. Sot kryetari i Lëvizjes Besa, Bilal Kasami, është takuar me liderin e LSDM-s, Zoran Zaev. Të dy liderët kanë konstatuar që ende nuk janë plotësuar kushtet për zgjedhje të lira, fair dhe demokratike. Ata thanë se po presin qëndrimet e ambasadorit amerikan dhe atij të BE-s, por siç thanë, nuk do të ishte e logjikshme që ata ta përkrajnë datën e 24 prillit për zgjedhje. Ndërkohë Kasami dhe Zaev nuk përjashtuan mundësinë për një koalicion ndëretnik parazgjedhor. Valeri Gileqi nga Këshilli i Evropës deklaroi se nuk është nën kompetencën e tyre që të vlerësojnë se a ka kushte për mbajtjen e zgjedhjeve më 24 prill. Ai është takuar me liderët e katër partive politike dhe sipas tij ata angazhohen shumë për realizimin e pikave të fundit të marrëveshjes së Prizhinës. Ne, si antar të Këshillit të Evropës, nuk jemi ndërmjetësues ose lekëcues në procesin e marrëveshjes së Prizhinës, kështu që nuk është detyra jonë të japim vlerësim apo qëndrim, por vetëm të këshillojmë se zgjedhjet duhet të jenë të drejta, të lira dhe demokratike. Gjithçka tjetër që është në kompetencat tona do ta themi në fund. Kryeministri Emil Dimitriev u shpreh kundër polemikave për shtyrjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare në vend. Nesër pritet publikimi i raportit të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara për arritjen e përmbushjes së pikave të marrëveshjes së Prizhinës. Në pyetjen e gazetarit ton se a do të ndikojë në shtyrjen e zgjedhjeve nëse ky raport është negativ, kreu i qeverisë thekson se pavarësisht vlerësimit të këtij raporti, data e zgjedhjeve është votuar në kuvend nga të gjitha partitë politike dhe është arritur marrëveshje definuar me ligj. Data e zgjedhjeve është e definuar me ligj të miratuar nga të gjitha partitë politike në kuvend dhe është pjesë e marrëveshjes së Prizhinës. Deri më tani nuk shohim asnjë arsye që kjo datë, gjithsesi ky ligj të jetë i diskutueshëm. Konsideroj që duhet të respektojmë për atë që jemi marrë vesh dhe që e kemi votuar në kuvendin e Maqedonisë. Nga Këshilli për Etik në media apeluan që gazetaria të jetë në shërbim të popullit, ndërsa gazetarët dhe redaktorët të informojnë në mënyrë profesionale vetëm për interesin e opinionit. Këshilli tashmë ka marrë rreth 50 reagime dhe ankesa për shkeljen e kartës dhe kodeksit të gazetarëve në media, ndërsa në mezin e tyre janë edhe mediat nënshkruese të kartës e cila u nënshkrua javën e kaluar, informuan nga Këshilli për Etik. Grupet partijake të punës me ndërmjetësimin e diplomatit evropian Peter Van Hoyt sot do t'i vazhdojnë bisedimet për reforma në media. Në raundin e mbrëmshëm të bisedimeve, ku ishin të praneshëm edhe ambasadorët e Bashkimit Evropian dhe SBA-ve, Jess Bailey dhe Ivo Orav, u shqirtua disa ide të reja, por pa pasur asnjë marrëveshje përfundimtare. Van Hoyt në profilin e tij në Twitter ka shkruar se ka përparim dhe bisedimet do të vazhdojnë nesër pasdite. Maqedonia nuk plotëson kushtet për të mbajtur zgjedhjet më 24 prill është konstatimi disa organizatave civile. Ata kanë hulumtuar progresin e detyrimeve të marrëveshjes së Prizhinës. Në hulumtimin e tyre është konstatuar se nuk janë bërë hapat kyçe për të plotësuar zgjedhjet e lira dhe demokratike. Ajo është pastrimi i listave zgjedhore, raportimi i balansuar i mediave dhe ndarja e plot mes partive dhe institucioneve. Duke filluar nga muaji i mars, të gjitha shkollat fillore dhe të mesme do të munden të aplikojnë për grande të mundësuara nga projekti Ndërtojmë Ura, nëpërmjet faqes zyrtare të internetit të Ministrisë për Arsim dhe Shkencë. Ndërtojmë Urat është një projekt i përbashkët i Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, Ambasadës së Holandës, Qeverisë së Irlandës dhe Zvicrës, si dhe misionit të OSBE-s në Shkup. Kancelari i Austrisë Werner Faymann deklaroi se Maqedonia nuk mund të jetë kufi jashtëm i BE-s dhe pret që Gjermania të ndjekë veprimet që i ka ndërmarrë Austria për ndaljen e valës së refugjatëve. Faymann në intervistën për gazetën austriake Kurir thotë që Maqedonia, Serbia, Kroacia dhe Slovenia janë para një sfide të madhe sepse Greqia nuk është në goditje të sigurt në kufirin e jashtëm. Sipas tij, Maqedonia, e cila nuk është as antare BE-s, nuk mund të shëndrohet në kufi të jashtëm të BE-s.
Moti sot kryesisht do të jetë me vranësira mesatare dhe me rreshje të shiut lokal, veçanërisht në pjesët perëndimore të vendit. Temperatura e ditës do të lëviz nga 13 deri në 17 gradë Celsius. Në Shkup do të ketë mot të ngjashëm me temperatura maksimale deri në 16 gradë Celsius. Edicioni i radhës i flash lajmeve në gjuhën shqipe është në ora 17 deri atëherë, miru takofshëm.